Adem Jashari, Allahu e mëshiroftë, kur ndroi jetë atë ditë, qysh ndroi jetë? Me penkall në dorë tu nënvizu sport s'këna? Jo. Me tu i nënshkru dokumentet për me marrë kredit kamat? Jo. Duke shku te ato villa, hotel, villa? Jo. Ti shkon ai gjallë, Allahu e mëshiroftë, qato nëpër villa Kosova ato s'e kishin çelë, vëllai. A e dini si ka ndru jetë? Që na këtë po thojmë që o Ademe, ku e di une, po knojmë. Ka ndru jetë me Ramazan, me agjërim. Subhanallah, islamofobave nuk ju, nuk ju ven mirë kjo. Disa njerëzive nuk ju ven mirë kur po thonë Adem Jashari dhe familja Jashari ka ndru jetë, atë ditë janë konë të agjërushëm. Ala, pa çel iftar. Po na e kena bindjen se krejt ato që agjërojnë edhe vdesin, pa çel iftar, çelin në sofrën e pejgamberit alayhi salatu wasalam iftar. Kështu është feja jonë. Ha? Kështu është feja jonë. Na krenomu me islam, se qiky Kur'an, a e përqafove, ky të çon nalt tye. A shkove mas udhëzimeve të Kur'anit, ky të çon nalt tye, të ngre, nalt, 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 përmenin njerëzit me vjet e me vjet. Kështu tha Hazreti Alia, radiallahu ta'ala, anhu.